rikthyer në studio, në këtë pjesë të studios, më saktë. Për gjithë ju që sapo keni hapur ekranin në Report TV, në rrezik dielli jeni duke ndjekur pjesën e gatimit nga zonja Vjoca. Jemi akoma duke u marrë me recetën e parë, e cila është fantastike, tradicionale, por që ka përfunduar. Po, ka përfunduar, jemi në krepin e fundit dhe gjithçka është okay, ha? Për të futur në furrë është okay, sepse ne po realizojmë në këtë pjesë të programit petullat e fshira tipike të Korçës. Po, është vërtet. Dhe që janë super të shishme. Jo, realisht janë shumë të mira. Dhe japim verdikti në fund pastaj nëse janë fantastike, ashtu si që dhe duket. Mos harroni që do kalojnë në furrë. Jo, tam, do t'i vendosim në furrë, po dhe si për do t'i edhim përsëri pak thëri me djathi. Okay. Do t'a mbyllim përsëri me vaj ulliri dhe me djathë. Me djathë, në regu. Ka që gaj që du nuk duat më dalin këto udrat. Okay, atë shtoj. Si për, se brënda letrin, po si për fillojnë e nëzihe. Në regu. Dhe... E marim vajnë pa hudrat e pastaj. Po, jemi shumë mirë. Përfunduam. Dhe me njëherë do t'hidhemi ke receta e dytë. Tani mirë do t'ishte që kjo peta t'ishte dhe qik me madhe, po s'kam tani copa, mbaruan copat. Ok. Hedim vajnë. E lyem. Dhe kisha tepsi kajtë vogëlë, po lezeti ishte që ta hapja këtë tepsin këshu në asë, po pastaj në fund dhe që tuken ato anët, prandaj lash këtu. Ja, mirë bërë se është pamje shumë e bukur, në fakt me thonë të drejtë. Dhe tani i largojmë, hedhim dhe pak fare, djathë, tani nuk dua ta teproj me djathin, se duam ta regulojmë pasaj dhe e prishim fare. Me gjitha të rikujtojmë që edhe tek brumi kripë kemi hedhur shumë pak. Shumë pak. Një lukë kafe të prerë. Ja. Vazhdo, Alban. Ta vendos në furë. Vendosim në furë. E kemi hapur furën në temperaturën 220 grad. E shohin ambisat, kjo është edhe rëndë në dorë. Po, po. Sepse ka 450 gram mjell, 6 kokra vezë dhe 1 liter ujë. Exact. E gjitha e masë. Dhe angrejt temperaturën? Jo, 220 grad. 220, ta bëjtani se kisha lënë 200 për të ngrohur furën më përpara. Okej, ngrihet 220. Ta një ashtojmë 220. Dhe e kemi, okej. Dhe tani do t'hidhemi ke receta e dytë. Mirë, qëfar kemi zjedhur për recetën e dytë, sepse unë shofë brokoli, shofë gjalpë, sigurisht limonin, piperin e zi. Po, duhet që është edhe këto që janë këtu brënda. Që ato janë më të rëndësishme tuaj. Po, sigurisht këto janë më të rëndësishme. Dë vendosë një picet. Tani, këtu brënda, kam një kokër qepë. Ja të kalujem pak më të rëndësishme. Ja, u të regojmë ambisave, kjo qepa si kur ka filluar është hapur, se unë e kam prerë vetëm në kapërsh. Juve mund të gjeni 2-3 karota në varet se sa të mëdhaja janë karotat. Kam bishtat e brokolit. Kam 2 patate të tila. Kam dhe një degë selinoje. E në fakt, për të bërë një buljon të mirë, realisht është mirë që të kemi një rënjë selinoje. Ato janë adapt për këtë punë. Por, unë kërkova dhe nuk gjeta. Tani këtë lëngun, unë do t'akulloj në një tenxhere tjetër. Patate ka zjerë gati një orë. Për arsye se patatja duhet e zjerë, unë do marrë një patate, po dhe mund mos ta merrni. Do të bëjmë një krem brokoli. Të gjitha pjesët, vlerat ushqimore, dikush e trazon me patate, që dhe ne mund t'ja fusim një patate për të reguluar konsistencën. I hedh pana, i hedhin parmigjan. Do t'a bëj thjesht, do t'a bëj shumë thjesht, që ju mund të shihni dhe fëmijët e vegjël me këtë krem brokoli. Por, sigurisht mund t'a hash edhe ti vetë, që jemi dietë, dhe t'a hash një ushqim super të shëndetshëm. Jam dakord, në rregull. Na duhen 400 gram brokoli, do të vendosim brënda një lukë qaj gjallë, dhe kur ta servirim, do të vendosim dhe një lukë qaj vaj ullirit freskët. Limoni si pas shijes së Cecilit, mund t'a edhi, mos t'a edhi në pjatë, kripë dhe piper dhe asgjë tjetër. Okej. Është shumë e thjesht. Është shumë e thjesht dhe regjia do të ndihmoj tani me pjesën e grafikës. Tani kjo tenxheri është bosh. Po, dhe hedhim aty. Unë këtë tenxheri do të hedh, duke e kulluar gjithmonë, do të hedh lëngun e perimeve. Më jep një kullesë? Po, ja, ku është? Ku kemi?
Kjo të bën punë apo do këtë? Jo, më bën kjo, më bën më shumë, se më mbështetet mirë këtu. Ndërkohë që Sonja Bjoca edhe kullon pra brodon, lëngun, unë po lexoj shpejt e shpejt përbërësi që duhet për të realizuar këtë sup krem brokoli. 400 gram brokoli, 1 qep, 2 karrota, 100 gram seleno, 2 patate, 20 gram gjalp, vaj ulliri, kripë dhe piper. Këto janë përbërësi që duhet për të realizuar këtë recetë të thjeshtë, të shpejt, shumë të shijshme dhe të shëndetshme mbi të gjitha. Se brokoli dihet që ka vlera ushqimore. Ne kemi mandje një material të cilin do ta ndjekim vetëm pas pak që është të përgatitur për brokolin. Dajë vetë shtu, do të ndihmoj unë ta. Do ta edhe shosh apo na kthe. Duhet të ruaj një patate. Okay. Ku ta vendosim në një pjatë? Kem pjatën tjetër. Ja marim të pjatën një herë, e vendosim këtu. Unë patatet nuk i kisha shumë të mëdha, ja i heqim patatet. Dhe as karrota si gjëse, na prish edhe ngjyrën. Kaq do lë. Dhe tani hidhe lëngun aty. Hidhe lëngun këtu. Po jo të gjithë. Më thuaj kur të ndaloj. Po. Jo të gjithë, se pastaj rregullojmë konsistencën e supës. Vazhdo. Edhe pak mjafton, lërat. Okej. Ta kalojmë ata? Kaloj ku duash. Tani këtu, tek lëngu i perimeve, unë do të vendos brokolin. Dhe brokolin do ta lë për të zier unë vetë. Nëse brokolin e dua në sallat, e dua pak krokante. Ka disa minuta për brokolin. Për ta bërë sallat, unë nuk dua qull brokoli, nuk më shion. Dua që të kërcasi pak në goj, dhe mund ta heq maksimumi në minutën e 4. Nga momenti zjerjes, që kur fillon e balon, po, kam hedhur brokolin, në minutën e 4, unë thash, mua këshu më shion, dikush tjetër e do më të butë, mund t'a lej 6. Në fakt, kjo zjedhja e kohës është shumë rëndësishme dhe zjedhja 4 minuta, sa më pak tjetë e mundur ta gatuani, aq më mirë është për të ruajtur dhe vlerat ushqyese që ka. Sepse në lule ka i të vogla, ne mund t'a përdorim dhe në salat të gjatë. Exact, që edhe kështu si që është mund t'a konsumoni. Kështu që mua dhe për sup 8 minuta do më dukeshin mjaftushëm. Tjetër gjë që kur i shohë në për internet, jo 10 minuta, zjerje e tepërt, asnjëherë ne nuk ham atë çfarë na ofron si produkt, e vërtet? Si perim. Nëse perimet vendosen në zjerje dhe nuk respektohet minutazhi, ne ham kot laç, pse nuk ham ato që duhet. Okej. Tani të filloj të zgjedhim çik dhe të hedhim brokoli. Le të marrë një val lëngu, të cilën e nxorëm nga perimet e parazjera, i kemi zgjerë pak më përpara. Tani, që fa ke nevoj, më thuaj? Kapakun e kësaj që më përshë. Kapakun? E që unë gjithmonë për efekt të kamrave, po me një herë e siel. Vendose aty. Ja, dhe ke kemi. Po, shumë ja. Dhe kjo nuk është e vetë një recetë që do bëjmë ditën e sotme. Do bëjmë edhe një recetë tjetër. Por, me që jemi këtu dhe po presim që të na marë valë pra edhe lëngu. Bazojmë prezentojmë atë recetën. Jo, e ndjekim klipin për brokolin. A, bravo, kemi një material i cili ju bën me dije mbi vlerat ushqyese të brokolit, kështu që e ndjekim bashkë dhe rikthehemi menjëherë në studio për të vijuar më tej me recetën, po me brokolin që po gatuan Sonja Bjoca. Brokoli është një perim i shishëm dhe me shumë pak kalori, shumë i përshtatshëm për dieta. Është tipik dimror dhe është më mirë të blehet kur e ka kohën e vetë, atëherë kur mund të gjendet edhe me çmim më të ulët. Brokoli mendohet se ka qenë i njohur që në lashtësi, dhe me kalimin e kohës është përhapur gjithmonë më shumë dhe prezenca e tij në tavolinë është shtuar falë vetive të shumta që ai ka. Është i pasur me kripra minerale si kalcium, hekur, fosfor dhe potas. Ka vitamin C, B1 dhe B2, si dhe fibra ushqyese. Me gjithashtu, përmban një substancë, sulforafan, që jo vetëm që parandalon rritjen e qelizave kancerogene, por ndalon dhe procesin e ndarjes qelizore që rrjedhimisht çon në vdekjen qelizore. Sulforafani mbron ndaj tumorve në zorë, mushkëri dhe gjoks. Brokoli është një antianemik dhe pastrues. Gjithashtu, rekomandohet edhe në raste kapsloku kronik, për faktin se ka shumë fibra. Specialistët thonë se duhet ngrën brokoli pasi është një antioksidant dhe ndimon në forcimin e sistemit imunitar.
Brokoli gjithashtu, si të gjitha perimet, luftojnë dehidratimin, sepse ndihmojnë organizmin që të dezintoksikohet dhe të eliminoj prodhimet kimike që janë të rrezikshme. Në fund, ulin dhe rrezikun e kataraktit dhe ishemis. Duke qenë se të ngopin dhe kanë shumë pak kalori, rekomandohen për dietat e adopsimit. Janë shumë të nevojshme në rastet e lodhjes dhe mungesës së vitaminave. Gjithashtu, janë të dobishme në situatat e nervozizmit ekstrem dhe irritimit të tepërt. Një studim nga Johns Hopkins Medical School dhe i publikuar në revistën American Journal of Respiratory and Critical Care Medicine, thotë se brokoli është një mjekim i shkëlqyer kundër sëmundjeve të mushkërive, astmës dhe problemeve me frymëmarrjen në përgjithësi. E patja të kanë një sekundje. A, se kemi jetur të të guzirë në këto. E patë sa të mira janë, e sa të shkëllqyre, çfarë vlera shkanë, janë fantastike brokoli. Tani, vijoj me recetën. Edhe pak krip. Dhe i lëmë që të zejmë, për aqë sa thamë. Por, duhet të dini një gjë që kërceli brokolit ka vitamina më shumë se... Lulja. Se lulja. Tjetër. Por, ndo një qikë më tepër kohë për të zjerë dhe prandaj ne zjedhim dhe lullet kur i vendosim për... Për efekt shpejtësie. Bravo. Tani këtu pa. Vendosa patate. Patate dhe më pas... që hoqen pak më përpara që ishte zjerë. Po, në basi të kaloi koha e duhur për zjerje. Ha? E shohim më mirë kohë. E shohim aty e kemi në ekran. Atëherë do të vazhdojmë dhe s'do bëjmë gjë tjetër, vetëm do të kalojmë në një blender dore, pa. Ta kthejmë në krem, komplet vitaminat që ka patur, qepa, karota, unë nuk zgjodha që ti trazoj, se më dekolorojnë të ngjyrën, po brokoli si shte nevoja për ndihmës dhe aksesor, se ju e patë se që vlera ushqimore kishte. E vërtet? Dhe do të hedhim këtu brënda, nuk doja djegim gjalpin, do të hedhim jo kaq, një lukë qaj mjaftushëm, sa të na lidhja të pjesën e kremit, dhe servirim dhe zgjedhja juaj, nëse doni të hidhni parmigjan, nëse doni të hidhni qik djatë dhije, ato janë pastaj si pas shijeve tuaja, po për një fëmijë është një e ka dhe pak karbohidrat brënda dhe mjaftush. Është një vakt i plotësuar. Po. Tani, për të plotësuar akoma dhe akoma, me që kemi kohë sa të zjej brokoli, brokoli unë mendova që të sjell dhe një recept tjetër. Ke që nga e ëmbël. Po, e ëmbël. Do njerë në dark, në... kemi nevoj për në qikë. E vërtet. Na bie sheqeri si thot populli. Jo, ndark sa bie sheqeri, se duhet ham sheqer ndark. Po flas tani nga vazditja, duke parë një film apo duke thjesht duke biseduar, mund të bëjmë thjesht një kos me fruta, që në rastin konkret marrim vetëm kosin ose salc kosi me ananas, po në vend ananasit ne mund të kemi komposto pjeshke, komposto kumbulle, mund të kemi komposto molle, mund të kemi komposto dardhe, është e njëjta rrugë, vetëm se shijet do ndryshojnë. Mbaret çfarë pëlqeni ju në miden tuaj, në oreksin tuaj, dhe unë po ju para pregatis, sepse janë gjëra që ne në vjeshtë, jo ananasin, ananasin e bëjnë të tjerë, se ne nuk kultivojmë ananasin në Shqipëri. Por unë zgjodha ananasin se më pëlqen. Jo, shumë mirë, sepse është fantastike dhe ananasi ka vlera të jashtëzakonshme dhe e gjejmë tashmë në treg, e gjejmë. Edhe të plot, po edhe në këtë lloj forme. Tani, ç'do bëjmë? Mirë çikletër, ta fshi çikmir. Po, patjetër. Pastë do shkoj. Ta ndjekim recetën një herë ndërkohë që e bëjmë gati. Patjetër. E ndjekim pak recetën. E kësaj ëmbëlsire të lehtë. E ti pse u shoh vëmë se unë ja pra. Ah, ç'është? Jam bënë unë si më dhejnjë. Atëhere, për ta zbukuruar dhe për ta regulluar, këtë deshat plotsoja, ne kemi hedhur pak pana, unë këtu kam 100 gram, po në qikë më pak dojet, po? Dhe pak atë kokosin të integruar, që është në trajtën e një pluhuri. Këtë do ta thekroj një qikë, do ta zvert pak, që kur ta shiojmë të jetë pak krokante, dhe është një mbëlsirë. Unë i kam dhënë trajtën e një mbëlsire. Deri ke salc kos me fruta jemi këtu. Po pastaj kushton të tjerat? Fillon pak. Fillon edhe shkon drejt ëmbëlsirës. E ndjekim grafikën me përbërësi që duhet për të realizuar këtë recetë. Po bëjmë në këtë pjesë programit ananas me kos dhe kokos. Pa. Dy lukë gjelle arë kokosi pluhur të ju duhet. Ju duhet gjithashtu një kuti kompostoja ananas.
600 gram salc kosi ose kos, 40-50 gram sheqer, 80 gram pana ëmbëlsire, 1 lugë gjelle, lëng limoni. Këto janë përbërësit që ju duhen të gjendshëm, jo shumë të shtrenjtë. Të gjitha mund t'ja lejoni vetës që t'paktën pak më rrallë për ëmbëlsirat, po gjithsesi t'ja plotësoni shijet vetes tuaj me një recetë të tillë që është kaq e mirë dhe e thjeshtë. Do më ndihmosh çik tani? Me çfarë të duash ti? Jam në dispozicion. Ja, vetëm do ndryshojmë çik vendet. Po. Dhe Ozot ma dhe këtë prap ti mua? Pa, jo, e kam bërë njëherë me një sherrën me këtë mduket. Po po e bërë sherrë, bërë ti, puna ma unë mos bërë sherrë pa ti. Ska gjë, i mbaj unë të tëra, pa problem. Shumë mirë, tani do të marim, ja, kanë kulluar një qikë këto. Themi komposto. Po. Për një kosë me fruta, ne mund vendosim fruta në qast dhe t'i konsumojmë në qast. Por nëse do t'a lëmë frigorifer, si që duhet të ri kjo loj recete, atëhere frutat edhe mund në oksidohen dhe mund në ndryshojnë gjyrë, por dhe në zirin lëngu në tyre. Okay. Kështu që për kosin e fruta, është më komod të kemi kompost. Të jemi si petullave të fshira? Kujt? Petullave të fshira? Jo, pse ka shkore? Petullave, petullave. Po, hajtë shko shifin. Të shof njerë? Po. Vrapa, vrap? Tani t'i presim këto, nuk u bik të vegjel. Tani ka marrë një këshu, një shtres të kuqe djath i sipër. Vetëm e zez mos bëhet. Jo, e zez nuk është. E kuqe remt. Me, diçka e tillë, ta hesh. Ua, po kaluan 10 minuta. Jo, s'kan kaluar 10 minuta. Jo, kanë kaluar 10 minuta. Atëherë po, hiqim. Ta hesh. Fike. Do e shofësh një herë ti për merak? Po, e shofim. Për merak në vend. Ja. Ky merak. Maraku. Jo, me kalëçi. Do edhe pak. Po, edhe 5 minuta. Mirë, edhe 5 minutësh. E lëm. Pas 5 minuta. Jo, do i shpizë në zipër. Trazoj shpejt. Jo, trazoj. Ta trazoj. Trazoj shpejt. Okej. Ulë edhe një çik temperaturën. Jo, jo, mirë, shpëtuan. Hajt. Dhe e dija që të bëndohë të kjo, se më ka ndodhë dhe njëherë me këtë arën e kokosit, që është ka që vështirë. Ja, ka marrë pak një gjyrë. Asë qikës është e vështirë, se dhe shho që a gishtin. Ajo është e vështirë pastaj. Ja, thjesht, jo, mirë, është mirë po utroma për një moment, se tash të mos mundoj që jo, është mirë, ka është. Jo, mirë, është, no? Ajtë, bërë, po bërë ati se eftohë. Ta ta ullë pak fare, të unë. E ullë a unë. Ah, kjo ara kokusit, ah. Se na morën mund, ato petullat e fshira. Pa. Tani. Du t'a lëmë unë të? Hiqe. Ta hiqe farë. Hiqe se të mbeti mëndja, hiqe. Aman, aman. Dhe vërë këtu këtu, hajtë. Okej, hiqe. Qikja ta tjetërën. Po, dhe dhe kam këtu. Hajtë që ti përfundojmë. Dhe fike dhe sobën. Edhe sobën, okej. Tani, këtu tek salca e kosit, unë do t'hetë një qikë lëngë, se shumë e trash, lëngë nga kompostoja. Okej. Berta të razoj qik me këta shpet e shpet. Në regu. Tërko, të reguj pak ku që të duket mirë. Edhe brokoli po merë valj për supën. Kisha dhe dy lukë sheqerë këtu fumikën. Kjo shkrip. Parë duhet të jenë. Nuk kam problem, ja kemi sheqerë. Sheqerë është, okej. Sheqerë është. Këtë tre lukë gjeve. Të mbushur apo kështu? Jo, kështu. Një. Pa. Dë. Edhe një tjetër. Edhe një tjetër. Tre. Shumë bukur. Edhe më dhe pak lëngë. U liruar dora nga sheqeri dhe nga lëngu edhe lëngë diri sa të nga kryu një masë e lëmuaj, edhe pak. O, da shumë. Ka problem? Jo, se besoj. Do më cilë është anë një 4 tasa nga ato frutës të tare. Tasa të rigjel? Ta këtu? Bravo. Oke. 1, 2, 3. Edhe një 4. 4 edhe një tjetër të kejtë të tarë shumë. Mjaftoj, më falni për zhurmën, po s'kam që bëj.
Të marrë një tepër së pasur. Shumë mirë. Tani marrim spatulën dhe hedhim këtu. Panën. Nuk do të thashë, nuk do a edhë gjithja. E lash këtë pjesën. Hiqe. Po. E largojmë. Dhe hiqim të sa për dekor nga këto kubikët. I lëmë veç mas. 2, 3, ja 4, mjafton. Tani, e trazojmë edhe njerë tjetër. Me rase. Po, me rase. Mund kjetë edhe rase telja. Se më mirë është me telj, se bëtë shumë e fortë pastaj. Ja e kam këtu. Se sa e kemi orën, ora është 52 minuta. Pse, dhe sa minuta kemi? Do të kemi edhe një 7-8 minuta, më zga bofësha. Po, mirë, mirë jemi, s'ka problem. Ja, shikon që a kremi u për këtu. Tani marim i hedhim gjitha këto këtu brënda. Oke. E trazojmë. Alban, mund të eqim këtë thikën edhe këtë këtu? Po, kemi 4 minuta. Qa fletë më? Mirë, ti mbush gotat, ani? Unë po mbush gotat, vetëm më thua e si dhe qysh. Unë po kaloj në blender. Supën, mirë? Si ti mbush, vetëm ti mbush, ha? Po, mbushi estetikisht bukur. Ani, do mundohëm. Hajtë. Mund të marrësh një lukë më të madhe, s'ka problem. Jo, se s'është problem. Nga 2-3 lukje edhe, të ndije. Do hedhë një qik tu, pak lëng të ftot. Sepse do bëjmë supën. Pa. Dhe tani do marrë komplet brokolin. Se këto s'kan dhe bishtat e gjatë. Po, pra. Tani, ha. Ha, hidhe. Njaftë, i që se e regulloj më vonë. Oke. Do edhim këtu një lugë qaj me gjallë. Merë një lukë tani, hidhi prap nga këto. Nga këto aty sipër. Pa. Pra, ja. Do të hedhë këtu gjalpin. Pash gati. Vete për ta servirur, do të cilë e vatë. Po. Sa të jetë këto ananasët. Ja, të kështë, të kështë. Ja. Me qëra në shkojnë? Me je pjatën e supës. Po pra, me qëra në shkojnë me je shilen. Jo, jo, me që shilen më? Sa edhe më të dhe? Jo, me jetë me pjata e supës. Pjatë tjetët madhe, okej. Se ka më mirë kontrastin, okej. Nëse ju e doni më të trash, kemi këtu një pjesë patateje. Që mund të ashtoni. Që mund të ashtoni, po. Ti heqëton, do duhet më? Po, do të heqësht të gjithë, të apshim qikë, se nuk serviret tavolina rëmuj. Pak piper të zia hedhim ke pjata. Ja të ka kemi. Ta lë gati këtu. Po. Dhe po nëzirë petullat e fshira tani. Nëzirë dhe petullat. Për të marrë këto. Nëzirë një pjatë njërë poshtë, pjatë madhe fare, kemi të madhe rumbullake atje. Këtë ke kemi këtë pjatën? Jo, që ta hapim atë. Atë këtu, po, jemi pak keqë me kohën. Jo, mbarun kohën, hajtë. Ja. Pak vaj u liri. Këtu.
dhe supa është gatë kjo kre... këtu verë. Ta vendos tu. As jam bërë. Jam bërë që të them. Alban, Alban, Shti hash. Alban. Që të hash e që të lësh. Kape që këtë gjënë. Ta e qëto? Jo, jo me dorë, jo. Sa gjë shla, opa, dire. Që ta e qëmë? Ha? Po? Mere dhe këtë, do një thikë në gjë? Ja të ashoj. Jo, iku, maroj, ja të kështë. Me kë mere është ti, ma? Me kë flasë unë, more? Me kë fletë ti, more, thuaj? E diti me kë fletë apo jo? Ja, jo, se ti. Fantastike. Ti si është fantastikja. Fantastikja është që ne... Tak, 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 shive. Dhe janë bjegur. Bje dhe i pjatë tjetër këtu. Jo, më duhet të mbyll. Unë po të asjel, po më duhet të mbyll të lumë shimbuar. Është krimen a i mbyll. Faleminderit shumë për recetat që na solli ditën e sotme, kanë qenë fantastike dhe mezi po presim se çfarë do na sillësh nesër. Flimor ja ka kalu flis. Si fli. Aman. Të lumshin duart. Se lutem. Po më thon që duhet Alban Barova, është gjuna, jam vjerësitur që në mëngjes. Po tjetë për mua arrim në këtë pjesë gjithë kohës. Ja. Asë të e burë, e shikoni kapë, ja, si duket nga kamera. Në perfekcion. Jo, s'po dela jo. Jo, s'ka që u pa kërë ngrite. U pa? Po, u pa tjetër. Shife si numërohen fletët, numërohen. Shife, i gjithë sekreti është që fletët të ndahen nga njëra tjetra. Të lumë që i duar, po më këmdojnë në vesh. Publicitet, rikëtemi pas pak, që jemi njësër bashkë. Mirupafshë.